kemi? Kam 2 orë këtu, në pikë dvapës, që rri karikoj telefonin se s'kam bateri. Kam ardhur që në pikë të mëgjesit, deti ishte fantastik. Kemi bërë fotot të mrekullueshme brënda në deti. Kam dalë si sirenta ato fotot. Po që do se bëjdo të shërë në Instagram, se s'kam bateri. Pa bateri, s'ka qef.